disu njerëz se si bëhen ndora e mbjetëve. E gofë mirë. Dhe që në qatë gotën ta me qëtë me... Nu besoj që thohas, e? Mi bashkë këtu edhe me shumë student e nxënës, të cilët me idet atyre kreative, na bëjnë çdo ditë më shumë të ndihemi të turpruar, ne si institucione nëse nuk punojmë me përkushtim të veçantë, për t'ju dhënë hapësirë dhe mundësi të rinjve tonë që të na ndihmojnë në mbrojtjet mjedisit. Të gjithë ne e dim që planeti Tokë po sfidohet dita ditës nga ndryshimet e mëdha klimatike, dhe të gjitha vendet, sidomos vendet e zhvilluara, janë duke investuar me miliona euro, me miliona dollar për mbrojtje të planetit. Dhe çfarë mund të bëjmë ne si vend në zhvillim? Mendoj që mund të bëjmë shumë, vetëm nëse i bashkojmë forcat, institucionet përgjegjëse, shoqëria civile, të gjitha organizatat jo qeveritare, gjithmonë duke vënë në theks të veçantë ekspertët e fushës, që bashkarisht të bëjmë, të kemi impaktin njëri në mbrojtje të mjedisit, në mbrojtje të tokës, të gjithë Republikës Kosovës. Se tek e fundit, ne jemi ata që kemi sakrifikuar jashtëzakonisht shumë për këtë tokë, dhe sot është momenti kur ne duhet ta mbrojmë atë, ta mbajmë të pastër dhe ta ruajmë për fëmijët tanë, për ne dhe për brezat që do të vinë. Ne si Ministri e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor kemi bërë një strategji të qëndrushme të planifikimeve tona për aktivitetet të ndryshme për mbrojtjet mjedisit. Njëra nga to, si e dini të gjithë, është edhe menaxhimi i mbeturinave. Duat shpreh kënaqësinë që tashmë ne kemi filluar një kampanjë sensibilizuese, por edhe aktivitete së bashku me organizata cilat i përmenda dhe cilat duat i falenderoj për punën dhe për kushtimin e tyre, që të pastrojmë gjithë Republikën e Kosovës. E dham një shembull shumë të mirë me Mitrovicën, gjithashtu me komunën e Suarekës, ku për dy ditë mresht ne kemi arrit të asgjësojmë të gjitha deponit ilegale, inerte dhe të lëngta, dhe tashmë popunojmë si institucion, si Ministri e Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor, një strategji nacionale të menaxhimit të integruar të mbeturinave. Dhe shumë shpejt do dalim me veprimet tona konkrete, por të mos harrojmë se qytetari ynë e ka një përgjegjësi që bashkarisht të mbrojmë mjedisin. Ne kemi jashtëzakonisht pam bashkë me ministren edhe ide kreative të cilat vërtet na sfidojnë. Neve që jemi përgjegjës të institucioneve dhe natyrisht na obligojnë që të marrim përgjegjësit e duhura që ta shohim tokën tonë. Më të pasur tokën tonë të mbrojtur nga erozioni dhe nga ndotësit, lumejnë tonë më të pasur dhe jo të degraduar, si që kemi ne shtretrit e lumejve e të projeve këtu në komunën e Rovezit, e mbase gjithandej edhe në Republikën e Kosovës. Kemë vazhduar aktivitetet të ndryshme që ne si përfaqësues të shoqërisë civile kem ndërmarrë në shenjë të respektit për ditën ndërkombëtare të tokës. Unë nuk dua ta zgjas më shumë, vetëm se të ftoj gjithë qytetarët anëmbon Kosovës që të jenë sa më të kujdesshëm me sjelljet e tyre kashim mjedisit. Ne me të vërtetë si organizata dhe përfaqësues shoqërisë civile kemi vështirësi që të bëjmë investime të mëdha dhe konkrete, po për ato janë institucionet qendrore dhe lokale që duhet për kujdesin. Por çka mund të themi është se gjitha organizatat, e në veçanti organizatat aktive në menaxhim mbeturina, kanë nevojë për më shumë përkrahje nga qeverit, nga komunat, por mbi të gjitha nga qytetarët.